Dikush është të marru një dron. Disa janë të marru disa robotat vogël. Një grup është të marru një nëndetëse. Tash bën e veti po ecën kombë veta. Po. Mbetet prap një institucion jo profitabil, i cili çka do që ka me shkrim rapa në shoqëni. Programet tona janë programe të cilat i kanë eksperiencën, po njëkohësisht e kanë edhe inovacionin mbrana ato. I fundi që kam ja nis tash shpejt edhe mas e përmenda diasporën është kampi veror për fëmijë, për moshat 5 deri 11 vjeç. Kampi veror nuk është veç më ardhë me lujtë edhe me pas aventura, edhe pse loja është faktor kryesor i secilit për të në për diasporën, spari është me mësu fëmijët në netën Gjakovës. Është kampi veror i diasporës, a? Është kampi veror ku fëmijët e diasporës edhe fëmijët e Gjakovës, Kosovës janë së bashku. Po. Sfundmi në Gjakovë jena të dashtë me bo një qasi ku na i ndihmojmë gjithëve që përmes AI-s me zgjidh probleme editore që me lehtësu barrën tonë. Që kjo është e fundit. Nxënësit janë të punu bashkërisht edhe në iniciativën e tënë në shumë projekte prej të voglave deri të mëdha. Dikush është të marru një dron. S'po ndaj pse qysh tek. Të kanë me prezantu mas e muj. Okej. Disa janë të marru disa robotat vogël. Një grup është të marru një nëndetëse. Veç kaq mundam më thonë, po nuk mundam të tregu çish e tek kjo. Shka mas nëjnë. Ani mirë, unë as masinë saj. Mu po më gëzon shumë ky fakt që janë ta njerëzit që kanë mundësinë dhe kanë hapësirën komunë me e shpreh këtë kreativitet që kanë, këtë energji të mbrëmshme që kanë.